Në kujtimet e tij pse shtëpia e muzikës. Todi Lubonja kujton ditën e demonstratës së 28 tetorit 1941, e cila u shndërrua në një manifestim të fuqishëm antifashist. Koço Tashko, Enver Hoxha dhe Pilo Peristeri e ndonjë tjetër e ndiqnin pak në distancë zhvillimin e demonstratës. Një kapiten karabinierie sulmoi Gjik Kuqalin që kishte një trup të imët. Aty në përleshje ndërhyri edhe Enver Hoxha, i cili u ndesh trup me një kolonel të karabinierisë italiane. Me që ndërhyrje e tira në sy, që në atë moment ai u largua dhe u hodh në ilegalitet. Dërsa Nexhmie Hoxha kujton se aty e ka parë për herë të parë Enverin.